që është energjia elektrike. Jemi sot i vetmi vend në rajon dhe në Europë që ka marrë një vendim të prerë politik për të mos e prekur çmimin energjisë për familjarët dhe për biznes dhe vogla. Nëse ky është një vendim ambicios dhe kurajos, apo një vendim i çmendur dhe me pasoja të paparashikueshme, këtë do të tregoj koha. Por, ne vazhdojmë besojmë që duhet t'i mbrojmë konsumatorët familjar dhe bizneset e vogla nga rritja e çmimit të energjisë. Kjo mbrojtje, deri tani, rezulton edhe arsyeja themelore pse ne kemi inflacionin më të ulët në rajonin ton dhe kemi dhe një inflacion arsyeshëm më të ulët se sa edhe në gjithë eurozonën. Sepse nuk kemi rritur çmimin e energjisë që do të sillte në zinxhir pastaj rritjen e të gjitha çmimeve të tjera. Por, sigurisht që ka një por shumë të madh këtu, nisur nga analiza e gjithë fashave të konsumatorëve, kemi mbi 90% konsumatorë familjarë, të cilët konsumojnë rregullisht më pak se 800 kilovat orë, dhe kemi një numër konsumatorësh rreth 6 apo 7% të totalit që konsumojnë më shumë se 800 kW dhe aty bëhet fjalë për konsumator familjar me vila, me pishina, me obore të gjëra, me ndriçim dekorativ e kështu me radhë, për të cilët mendojmë se ka arritur koha që nuk mund të paguajmë më buxheti i shtetit dhe nuk mund të paguajmë më taksa pagusit e zakonshëm. Prandaj çdo kilovat mbi 800 do të paguhet me çmimin e tregut. Dhe me këtë ne synojmë edhe të krijojmë një presion për të ulur konsumin e tepërt të energjisë elektrike në kusht të krize. Si kundër e kemi përsëritur disa herë dhe ministria ka përsëritur për shkak detyrës në mënyrë të vazhdueshme, jetojmë në një kohë kur vendet edhe më të pasurat po marrin masa drastike të paimagjinueshme deri përpara kësaj krize, që lidhen me shtrëngime dhe me penalitete deri edhe surreale, nëse do të ishim 6 muaj përpara. Sot lexova që Zvicra ka vendosur penalitetin e 3 viteve burg për ata që ngrohin më shumë se 19 gradë shpinë e tyre. Zvicra. Ashtu si kundër kemi parë që Gjermania ka paraqitur planin për fikjen e dritave në të gjitha rrugët, në të gjitha vitrinat, në të gjitha bizneset mbas orës 10 darkës. Dhe të tjera e tjera masat saj natyre. Ne nuk kemi një plan të tillë shkurtimesh drastike, ne nuk kemi një plan të tillë detyrimesh të kësaj natyre apo penalitetesh, por sigurisht që kjo nuk do të thotë që Shqipëria nuk ka nevojë për ta kursyer energjinë elektrike. Dhe kjo nuk do të thotë aq më pak që ata të cilët vazhdojnë me këmbëngulje, pa dashur absolutisht të dëgjojnë, duke thënë se ne jemi ndryshe nga gjithë bota, se ne kemi energjinë, se ne na vjen nga qielli dhe nuk na vjen nga gazi rus,
se ne nuk kemi pse vrasim mendjen. Në qoftë se kjo qeveri e poshtër nuk do përdorte lekët që shet energjinë për gjëra të tjera, duhet kuptojnë që flasin diçka absolutisht të pakuptimt. Dhe duhet ta mbyll duke thënë, duke parë në sy. Shqipëria edhe në vitin e vetë më të mirë përsa i përket rreshjeve, i cili është një vit që nuk po na vjen prej 4 vitesh, sepse është viti 4-të kjo që kemi, që ka thatësi të madhe, nuk e prodhon dot të tërë energjinë që i duhet. Edhe në vitin më të mirë, edhe kur hidrocentralet janë plot, jo më kur thatësira bën që hidrocentralet fillojnë të bien nga kuotat optimale. Dhe në vitin më të mirë, Shqipëria duhet të dali në treg dhe duhet të importoj. Dhe në momentin kur del në treg dhe importon, Shqipëria paguan me çmimet maramëndse të tregun. Ky është fakt, nuk është opinion. Rritja e kapaciteteve prodhuese, garantimi i prodhimit energjisë në vend, transformimi i Shqipërisë në një eksportues neto të energjisë është ambicia jonë, është plani ynë, nuk është për sot për ta shtjelluar, e kemi përsëritur dhe vazhdojmë të përsërisim se si do të arrijmë brenda vitit 2030 që të jemi një vend sovran në prodhimin dhe në eksportin e energjisë dhe të mos ia shtrim dorën askujt me investimet që kemi nisur të bëjmë dhe me ato që kemi në plan që të bëjmë. Por për momentin ne jemi tërësisht të varur nga tregu. Dhe për sa kohë jemi të varur nga tregu, ne duhet të kuptojmë që sforcoja që po bëjmë dhe parat që po vëmë në dispozicion për të mbrojtur konsumatorët familjarë dhe biznetet e vogla është e jashtëzakonshme. Dhe gjithë atyre që bëjnë llogari të paketave, një paket këtu, një paket atje, në një vend këtu, ju them që në totalin e vetë, çfarë ju tregova sot dhe çfarë do të shtjelloj më pas Ministria e Financave dhe Ekonomisë dhe Ministria e Energjisë, është një mbështetje financiare në kohë krize për përballimin e efekteve të kësaj krize afro gjysmë miliardi. Afro gjysmë miliardi.